Ebu Mesudi ka thënë: erdhi një njeri te pejgamberi, paqja Allahut qoftë me të, dhe tha: unë e vonoj faljen e namazit sabahut për shkak të filanit që e zgjat tepër namazin. Pastaj Ebu Mesudi thot: unë asnjëherë më parë nuk e kisha parë pejgamberin, paqja Allahut qoftë me të, më të zemëruar se atë ditë gjatë dhënjes së këshillave. Tha: o ju njerëz, vërtet disa prej jush i largojnë të tjerët, prandaj ai i cili ju prind të tjerëve, le ta shkurtoj namazin, sepse pas ti është plaku, fëmia, si dhe ai që ka ndonjë nevojë.